pra ditë e para ishte kërkesa për të anuluar investimin në Zvërnec, por me njëherë, pastaj sigurisht me përfshirjen e njerëzve politik brenda protestës, ajo mori domethënë një karakter politik. Dhe këtu sigurisht mendon që vetëm me përfshirjen e elementeve politik apo po themi gjithë ajo valë dhe ajo frym që po mbliste dhe po mbliste numra dhe qasja ballore e kryeministrit që nuk tërhiqet, nuk lëviz e bëri atë lloj zemrimi që nisi nga konflikti në Zvërnec disi më të fortë. Kam përshtypjen që para se të shkojmë tek mënyra se si domethënë e nxiti më tej protestën, reagimi i kryeministrit, duhet të shtojmë 2-3 elementë të tjerë. Kanë qenë domethënë pjesë e protestës edhe njerëz të cilët janë i përkasin komuniteteve fetare, njerëz që kanë sensibilitete për vendime të fundit të qeverisë të kësaj mazhorancë të parlamentit, të cilat bien ndesh me parimet e tyre, domethënë të moralit dhe të ideologjisë së tyre fetare. Përveç kësaj kanë qenë dhe grupe të tjera nacionaliste, të cilat domethënë me apo pa të drejtë ran apo jo në kurthin apo jo, domethënë të një narrative që Shqipëria po i shitet të huajve. Dhe sigurisht që këtu domethënë kanë qenë aktorë të njohur dhe të panjohur, dhe në atë çka thotë kryeministri, sigurisht që ka një farë të drejtë, të cilat domethënë u bën pjesë e këtij marshimi dhe në bulevardin e Pam, domethënë një ylber, le të themi, pra me të gjitha llojet domethënë e përfaqësimit të shtresave të shoqërisë, të sensibiliteteve, të komuniteteve, të forcave politike, të individëve, domethënë nga ekstremi i majt tek ekstremi i djathtë, nga shtresa gri tek ata të cilët domethënë janë aktivistët më të shquar të shesheve. Dhe gjitha kjo domethënë u bë bashkë si një lum kundër qeverisë. Dhe pastaj domethënë vjen momenti i kryeministrit, i cili le të themi në reagimin e parë ai zgjodhi një farë mënyrë tash përfillte, domethënë nuk është se e mori shumë parasysh, pastaj filloi domethënë që të shikonte se kush qëndron pas kësaj proteste, pra narrativa iraniane, narrativa greke, konkurrenca kështu me radhë, që nuk është se nuk janë teza që nuk qëndrojnë, për hir të vërtetës. Dhe pastaj domethënë filloi të kalojë një fazë të re që quhet transparenca, pra i mohoi çdo gjë sa i përket pjesës, domethënë që aty do ndërtohet diçka e cila do ta dëmtojë mjedisin, por ndërkohë kjo lloj narrative në një farë mënyrë pse një goditje shumë të fortë nga hetimi i SPAK-ut. Domethënë Befas në mes të këtij ligjërimi politik, SPAK dha një goditje shumë të fortë. Për cilën do flasim edhe në vijim. Duke zbuluar domethënë që praktikisht aty mbrapa janë njerëz të cilët domethënë janë pjesë e krimit të organizuar dhe që e bëjmë pis në një farë mënyrë gjithë këtë le të themi përpjekjen për të ndërtuar atje një resort dhe një shembull të turizmit në Mesdhe. E përmendë narrativën dhe jo pa të drejtë theksove këtë që fuqitë të huaja, qoftë të mëdhaja apo betejë gjeopolitike, po themi të majtët dhe të djathtët në botë, po përdorin këtë kaos shqiptare, tha kryeministri Rama, që të sulmojmë presidentin. Dhe ka të drejtë. Media ndërkombëtare në titujt kryesor këtë kishin që resorti luksoz i familjarëve të presidentit Trump. Pse ka të drejtë? Ka të drejtë për arsye se sepse shqiptarët thonë që ne nuk kemi gjë me Trump. Jo, nuk ka lidhje fare kjo me kemi me qeverinë dhe nuk ka lidhje me atë çka ndodh në Shqipëri në pikpamjen domethënë se si involvohet kjo tek ne. Mos harrojmë që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një betejë shumë të ashpër politike mes demokratëve dhe republikanëve. Gjatë kohës kur ka qenë president zoti Biden, zoti Trump dhe gjithë republikanët e sulmuan fuqishëm familjen e zotit Biden për shkak të lidhjeve të birit, i cili kishte biznese të konfirmuara në Ukrainë dhe në vende të tjera, por kryesisht në Ukrainë. Dhe betejë familjare, pra ka qenë jashtëzakonisht e spikatur në SBA dhe ka qenë një nga kuajt e betejës elektorale të zotit Trump përballë zotit Biden. Tani raportet u përmbysën. Tani në pushtet është zoti Trump, i cili që nga momenti që ka ardhur atje, sigurisht që demokratët i kanë vënë në lupë çdo lëvizje të familjes të tij. Dhe fakti që zoti Kushner, domethënë, është bërë pjesë jo vetëm me një dëshirë për zhvillimin në Gaza, por edhe ka qenë edhe pjesë e negociatave për paqen në Gaza, po ashtu edhe me investimet përmes fondeve saudite apo të tjera nga Serbia dhe në vende të tjera, kur erdhi fjala për Shqipërinë dhe pati protesta kundër këtij projekti. Ky ishte një top i ngritur mrekullisht për mediat e majta në Amerikë dhe për demokratët në SBA që të godisnin politikisht presidentin Trump dhe familjen e tij. Dhe gjithë kjo ndodh kur ti je në prag të midtermit, pra zgjedhjeve të mes mandatit që janë në fund të këtij viti. Sigurisht që ky është një mesazh
që e godet, do më thënë zotin Trump, pra një